Unë mund t'ju konfirmoj vetëm që Partia Demokratike e Kosovës është në kontakte dhe në bashkëbisedim të vazhdueshëm me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Prishtinë, por edhe me përfaqësues tjerë të lartë të SBA-s në Washington. Nuk jemi ende në një momentum të tillë. Ne kemi ditur që nga dita e parë që zoti Kurti nuk e ka shumicën parlamentare, për atë ne kemi insistuar qysh me 10 shkurt që ish opozita të bashkohet dhe të unifikohet. Kjo jo një unifikim inatësor, por thjesht për ta larguar Kosovën nga pellgu në të cilin po e fundos zoti Kurti. Që është shqetësuese kur shohim deklaratat edhe të ambasadës amerikane në lidhje me qeverinë aktuale, pra dojnë një partner tjetër strategjik e realisht për interesat të vendit tonë. Kjo është shqetësuese për ne si LDK dhe për popullin e Kosovës. Unë kujtoj që duhet të jenë shumë të kujdesshëm pikërisht zoti Kurti dhe qeveria në relacion me partnerin ton strategjik, sepse këto relacione janë ruajtur dhe këto relacione kanë sjellë edhe frytet ku ne sot i gëzojmë. Këto takime janë të rregullta për LDK-n, pra ne marrim takime të rregullta me ambasadën amerikane dhe me State Departamentin amerikan. Normalisht që po të kishte relacione të mira sot zoti Kurti, normalisht do të kishim pas edhe një trysni të madhe të Shteteve Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe Shteteve Evropiane në drejtim edhe të konstituimit të kuvendit. Aleatët tonë edhe Shtetet Bashkimit Evropian, në këtë rast edhe Amerika dëshiron të dëgjojë edhe partitë opozitare, fillimisht të marrin mendimin se a shndrojnë apo janë në njëjtën linje me tonë që po bën zoti Kurti, do të afron të mundësinë, po asnjë lloj kompromisi nuk do të kërkon të bëni ka dakord për një bashkëqeverisje mes partive opozitare, vetëm e vetëm se ky njeri që është anti-Kosovë fillimisht dhe anti-amerikan të largohet nga udhëheqja. Kështu që Aleanca e ka dhënë dhe e ka dëshmuar që është e gatshme për një bashkëqeverisje, vetëm e vetëm që zoti Kurti të mos jetë.